Rastet e dhunës në familje në bashkinë Devoll kanë qenë prezente gjatë kësaj periudhe. Shqetësues ngelet fakti se një pjesë e konsiderueshme e personave që ushtrojnë dhunë vuajnë nga probleme të shëndetit mendor. Kemi raste të shumta të personave me probleme të shëndetit mendor, të cilët paraqesin shenja dhune në familjet e tyre. Menjëherë ngrihet grupi i punës dhe në varësi të situatës bëhet menaxhimi i rasteve. Bashkëpunim shumë të mirë kemi me mjekët, qoftë me mjekët e familjes, qoftë me mjekun e shëndetit mendor në qendrën komunitare të shëndetit mendor Korçë dhe spitalin psikiatrik Elbasan. Bashkëpunimi me ta është i fokusuar në shtrimin e personave me problemet të shëndetit mendor në varësi të analizës së situatës. Po Xhallari bën me dije se veç personave të kartelizuar, ka pasur dhe raste të reja të identifikuara të personave që vuajnë nga problemet të shëndetit mendor. Janë identifikuar përmes rasteve të dhunës, pjesa më e madhe, rreth 90% të rasteve kanë qenë të kartelizuar me problemet të shëndetit mendor, por kemi pasur dhe raste të reja, të cilat janë kartelizuar më pas në miku i shëndetit mendor. Personat të cilët kanë ushtruar dhunë në familje në bashkinë Devoll janë kryesisht meshkuj, me ndryshimet që u bën kodit penal në vitin 2012 dhe më pas në vitin 2013 u parashikua për herë të parë kriminalizimi i veprës penale të dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore.